Përshëndetje dashur miq të emisionit Avantazh. Do të jemi edhe sot në mbrëmje për të diskutuar një tjetër temë rreth gjuhës shqipe. Sigurisht që gjuha shqipe është një temë shumë e gjerë dhe aq e madhe saqë nuk mund të mbyllet apo të diskutohet thjesht me disa emisione apo cikle emisionesh. Pikërisht për të hedhur dritë mbi lashtësinë, mbi vjetërsinë apo mbi krahasimin e vjetërsisë së kësaj gjuhe me gjuhët e tjera, ne do të flasim sot në këtë emision duke ftuar në studio zotin Albert Nikolaj, një nga studiuesit e gjuhësisë të prehistorisë së gjuhës shqipe, të gjuhës shqipe që në lashtësi, domethënë. Mirëmbrëma dhe mirëseerdhje zoti Albert. Mirëseerdhje gjithë. Faleminderit për ftesën. Po. Dihet që ashtu si thash dhe në hapje, gjuha shqipe është një temë e cila nuk mund të mbaroj kurrë, është një temë që gjithmonë ha diskutime. Edhe kur shikojmë gjithsesi që ka edhe kundërshtime nga palë të tjera të interesuara që të hedhin balt mbi gjuhën shqipe dhe për vjetërsinë e saj. Ne sot do të cekim disa detaje për të jo vetëm për të vërtetuar këtë gjë, por edhe për të nxjerrë dhe fakte të tjera mbi lashtësinë e gjuhës shqipe, edhe mbi projeksionet e asaj çka kanë thënë edhe albanologët e tjerë si Leibniz, Bob Morvan e tjerë, por edhe të flasim pak edhe për versionet e gjuhës shqipe të cilat janë në zhdukje e sipër. Atëherë do t'ja fillojmë me pozicionin e gjuhës shqipe, zoti Albert. Cili është pozicioni i gjuhës shqipe në lashtësin apo në gjuhët si gjuhët më të vjetra, në krahasim me gjuhët më të vjetra të cilat mbi ekzistojnë sot? Gjuhës shqipe ka një pozicion aksial. Dhe ky me gjuhëve Satëm edhe gjuhëve Kentum. Pra është gjuhë e qendrës, edhe një gjë të tillë ka konstatuar edhe studiusi profesori irlandez antropologu Mallory. Ai e përmend një gjë të tillë dhe thotë në qoftë se ne mbështetemi thotë në derivatet e një gjuhë të caktuar dhe shkojmë drejt qendrës, drejt etimoneve, vjet re që gjuha shqipe ose ilirishtja si që dikson ai ka një pozicion të ndrohur mes gjuhëve indo-europiane. Është edhe në qendër të territorit ku shtrihen gjuhët indo-europiane. Pra, nëse e shohim në këtë aspekt, shqipja plotson dy nga kushtet kryesore të qendrës të gjuhës aksiale. Por ajo që më ka bërë përshtypje është se gjuha shqipe ka në fondin e saj fjalë të përbashkëta me gjuhët e vjetra, si që është sumerishtja, e cila për shumë kohë nuk është konsideruar si gjuhë indo-europiane, si që është gjuha hitite, e cila është mjaftë dokumentuar, edhe si që është edhe gjuha e zonës Pelagonis në Azinë e Vogël ose ku kanë jetuar shqiptarët e Helopontit. Pra gjuha shqipe ka një marrëdhënie që daton rreth për shembull me gjuhën sumere rreth 4000 vjeçare dhe me gjuhën hitite 2800 vjeçare. Por gjuha shqipe duhet thënë që e motivon të gjitha fjalët e greqishtes së vjetër. Do të në qofë se se ne greqishtës së vjetër i heqim të gjitha to pravashtesat inflacioniste us, as, es, is, os, që janë shtuar gjutarët gjatë historisë, janë shtruar kryesisht gjutarët e shtekullit gjasht që kanë krijuar gjuhën e parë standarde në botë si qishte gjuhë greqishtë e vjetër, një gjuhë e administratës dhe ushtrisë dhe tregtisë, dalin gjitha që janë shqipe. Për shembull, edhe gjitha termat shkencorë të cilët në botë njihen si të erdhura nga gjuha greke e vjetër, në fakt nuk janë gjë tjetër veçse disa fjalë të modifikuara të gjuhës shqipe. Marrim si shembull, për shembull, fjalën glosa. Kemi fjalën glosa, janë ato fjalët që janë emrat e fjalëve të vjetra të Bobi
i përdori për të bërë studimet e ti. Fjala gloz vjen nga glu, Gluha. los, do të thonë gjuha që lëviz, gjuha në zhvillim. Dhe glu los është gjuhës arvanite, versionit arvanit të gjuhës Shqipe, ka dhe në fjallën glosa që dhe gjithë bodhën njët si një fjallë nga greqishtja vjetër, por që motivon gjuha arvanite, cila është pasarëse direkte gjuhët mikenase, pra asaj gjuhët që asaj kulturë për historie në të cilët kemi shkrimet lineare A dhe B. Por marrëdhënia me gjuhën shtumere është një studiues shqiptar, është antar i Institutit të Asirologjisë, Anastas Shukri, i cili ka kryer disa studime që janë shumë të rëndësishme dhe që kur vihet re një përputhje gati e plot e gjuhës shqipe me gjuhës sumere. Pastaj kemi marrëdhënie që ka gjuhë shqipe me gjuhët hitite. Me gjuhën hitite Shqipja zotron një arsenal që mund t'i kalojë 5.000 o 6.000 fjalët, cilat unë në vepën time shkencore që kam publikuar kohët e fundit, është vepra Etimologjia dhe Semantika Strukturale. Kam vënë re, jo vetëm që Shqipja ka këto fjalë, por qytetërisht Shqipja edhe i motivon, do të thënë, u tregon, është më vjetër se sa vetë hitishtja. Për sa i përket pozicionit gjuhës Shqipe, gjuhëtarë të ndryshëm i kanë dhënë pozicione të ndryshme. Për shembull, studiuesi më i madh i gjuhës bashke, Michel Morvan, për të vërtetuar vjetërsinë e gjuhës bashke, bazohet në gjuhën Shqipe. Ai thotë, duke qenë se gjuha Shqipe, thotë, kam fjalë të përbashkëta me gjuhën baske, po të bëj një prehistori shumë të largët. Baskët thotë janë një degëzim i shqipes primitive, i fisëve primitive të parazhëve të shqiptarëve. Dhe për të mbështetur teorinë e tij, ai merr edhe si gjuhën sardhe, versionin Barbagia, do të thonë versionin arvereshut të Sardenjës, si gjuhën katalane dhe gjuhën shqipe, dhe bën krahasime me gjuhë jo indo-europiane, siç është gjuha hungareze, siç është gjuha turke, siç janë gjuhët e Azisë Vogël. Dhe përfundimi i tij është se shqipja ka një rol aksial dhe shërben si model për të gjetur vjetërsinë e gjuhëve të tjera dhe merr fjalë të shumta, për shembull fjala gajde që përdoret, gaj është regla muzikore që e kanë baskët, e kanë shqiptarët dhe kanë skocezët, do të thonë galet, merr fjalë të tilla si çuk, kodër, janë shumë fjalë të cilat janë përbashkëta me gjuhën baske, por që i hasim edhe në gjuhën hungareze, për shembull, apo gjuhën finlandeze. Pikërisht nisur nga kjo, ai përcakton, më thotë, që gjuha baske nuk është një gjuhë aq e izoluar sa që kanë menduar gjuhëtarët, por duke kryer studime mbi gjuhën baske i jep një dim të jashtëzakonshme për vjetërsinë e gjuhës shqipe. Gjuhëtarë të tjerë e kanë përcaktuar gjuhën shqipe, për shembull Leibnizi, që ka qenë kryetari i Akademisë Shkencave të Prusisë, Akademisë parë gjermane, dhe që është një ndër filozofët dhe gjuhëtarët më të mëdhenj të gjitha kohërave, thotë që gjuha shqipe, thotë, është gjuha skyse e vjetër, dhe lidh te me emrin Shkup. Po. Lidh me emrin Shkup, me kulturën megalitike të Shkupit, dhe thotë që fjalë të tilla si hund, për shembull, që është emërtimi i qenit në gjermanisht, vjen nga fjala hund e Shqipës, ose fjalë të tjera si dhea
hegemonisës që korespondon me dheja të Shqipës, me dhe. Ose ai gjen kra, është emri gaforës detit, pram, që ai lidh me kra të Shqipës, me graba të Shqipës, me grepsa të Shqipës. Dhe ai arrin konkluzionin që gjuha Shqipe është një gjuhë shumë e vjetër. Më i avancuar në këtë tezë është treguar edhe Franz Gobi, i cili në studimet e tij me glosa arrin në përfundimin që gjuha Shqipe është e lidhur direkt me sanskritishtën. Por nuk e tron çështjen nëse është më e vjetër Shqipja apo gjuha sanskrite. Nga studimet e mia që kam kryer mbi këtë aspekt, më rezulton që gjuha Shqipe i motivon, do të thonë u tregon origjinën edhe fjalëve të gjuhës sanskrite. Se për shembull kemi një fjalë Adita Raja, për shembull është ditë pushimi në gjuhën sanskrite, dhe në dialektin e Tibrës është Adita Raja, është dita për të ndenjë. Dhe më zonë, është në përdorim edhe sot, Adita Raja, fraza, është për të ndenjë. Tani, ka gjuhë Shqipe, ka marë pozicionin e vetë të merituar si gjuhë më vjetër indo-europiane ende gjallë. Tani shtrohen pyetjet cilat janë raportet të Shqipes me gjuhë tila si anglishtja, frëngjishtja, apo gjermanishtja. Pikërisht. Dhe më rezulton që për shembull, nëse marrim me foljen më të vjetër të Shqipes, që është folja jam, pa. Ajo është e njëjtë me të anglishtës, I am. Po. Do të thonë që ka dhënë, pra ka fjala fon e Shqipes, fjala fol e Shqipes dhe fjala fon e anglishtës janë të njëjta, ose kemi fjalë të tilla si speak, shpreket në gjermanisht dhe shprehen në shqip, të cilat rezulton të jenë fjalë të njëjta, po si këto fjalë nuk është se janë me 200 apo 300 fjalë, por po t'i futemi studimeve të thella morfologjike, do të thonë strukturale, ta ndaj fjalën në pjesë dhe ta studiojmë, arrim në konkluzionin që gati gjithë fjalori i gjuhës angleze apo i gjuhës gjermane apo i gjuhës franceze ka lidhje drejt për drejt me gjuhën shqipe. Për shembull fjala kre e gjuhës shqipe ka dhënë të gjitha format si kreacion frëngjisht, kredit, credo në italisht, pra jemi në një situatë kur gjuha shqipe ose versioni më i ruajtur, më i vjetër i gjuhës shqipe gjermanishtja, i shpjegon në mënyrë të drejtë për drejtë dhe me mjaft siguri origjinën e fjalëve të gjuhëve të sotme europiane, duke i dhënë gjuhës shqipe një rolin e një gjuhe nën mes këtyre gjuhëve. Nga gjuhë të tilla nuk është se po i them unë, gjërat të tilla i ka thënë para meje edhe Holger Pedersen, që është një ndër albanologët më të mëdhej, i cili u dërgua nga qeveria daneze për mësuar greqishtën që ishte aty, por duke qenë se në Greqi nuk ishte grek dhe pa që gjithë popullata flisë gjuhën arvanitika, mësoj gjuhën arvanite dhe u bë një ndër albanologët më të mëdhej gjuhës shqipe bashkë me Bobin e kompani. Por një gjë të tillë thot edhe Sun Mani dhe diçka në mënyrë më të hapur, më të fortë, më britëse e thot Folmerajer. Folmerajer, po. Jakob Folmerajer. Po edhe ai, po. I cili shkoi në Greqi dhe kur shkoi në Greqi unë mund t'ju them sa që pas këtu në Greqi nuk ka greker, këtu ka arvanitas. Arvanitasit tha edhe në qovë se din dhe njëri gjuhën e kishës, e kam suar gjuhën kojnea, e kam suar për qëllime rektare apo për qëllime unitare, por tha si pas gjitha gjasave me sa përshijet
Pasardhësit e grekëve të vjetër tha janë shqiptarët dhe e quajnë zonën e Greqisë jugut si Shqipëria e re. Edhe Mos Roberto keni parasysh. D'Angeli ka bërë shumë studime për në këtë drejtim dhe është ai një autor shumë i përkryer në këtë drejtim. Unë Robert D'Angeli e kam lexuar, e vlerësoj, është një punë për eruditi, por unë i takoj rrymës indo-europiane të gjutarëve dhe po përmend në këtë histori vetëm ata gjutarë të mëdhej dhe janë gati 80% që janë pro Shqipës, 80% e historisë që janë pro gjuhës Shqipe dhe që janë të certifikuar si gjutarë të indo-europianistës dhe që i kanë dhënë këtë rol parësor gjuhës Shqipe. Po mirë, si studime. Këto 20% që janë kundër, ku bazohen? Mbi çfarë të dhënash argumentash apo faktesh historike bazohen që kundërshtojnë gjuhën Shqipe si më e vjetra në botë? Ky 20% që, ose 5% që sa janë këto? Në gjë, do të kemi parasysh që në territoret ku aktualisht jetojnë bulgarët, në masën 80% është folur gjuha thrake, e cila ka qenë një version i Shqipës dhe është folur deri në shekullin 18. Wow. Dhe po të shkosh e të shohësh toponimin e vend banimeve në Bullgari, pjesa dërmuese prapë me 80% i takon gjuhës shqipe. Sigurisht. Duke filluar që nga fshati Arbnesh, por duke vazhduar edhe tek mali që është mali Ballkan, që është balli i Kanit, që ka dhënë edhe emrin gjithë Ballkanit. Balli i Kanit në Shqip. Po ku gjen argument për të kundërshtuar vjetërsinë e gjuhës shqipe dhe bën një gjuhë tjetër më të lashtë se shqipja? Ky është problemi. Po? Kemi sinjal të dobët faktikisht, kemi një sinjal të dobët. Po? Unë i vjerë shqyët, i vëqenë se Gjermania dhe Rusia nuk kishin interes, kishin një konkurrent ekonomik dhe politik shumë të fort në rajonin e Ballkanit dhe duke ditur që historia e lirëve, cila ishte, sepse duhet të kemi parasysh që Hellada në fakt Elinët ishin një deg i lirë e jugut të Ballkanit dhe ishin dhe ata një popullsi që flisnin njëjtën gjuhë me ilirët të tjerë dhe në Austri. Ilirët janë ndarë dhe janë konsideruar si raca greke, ndërkohë që ato kanë qenë të pasër shqiptarë, dhe me thënë ilirë. Pra, thjesht, mbi bazën e manipulimit kanë mohojnë gjuhën shqipe këta mjeshtra që përbën një përqindet vogël. Por që... Mohimi gjuhës shqipe. Dhe që ndonë, Në fakt, pasardhëse e gjuhës greqishtë të vjetër ose e gjuhës helene të vjetër janë aranitët, sepse po është e njëjta gjuhë me shqipen. Një lidhje gjuhësore dhe antropologjike me grekët e vjetër dhe me mikenët e vjetër, që janë pasardhësit e grekëve të vjetër ose takejve. Vetëm raca arvanite edhe nga ana gjenetike me gjenin e V13, por edhe me anë të tipareve antropologjike, forma katrore e fytyrës, sytë e hapur nga gjyra, nga gjyulli deri në blu, dhe forma e kokës, fëmijët që lindin para shumë me shokë blond, po? vetëm raca arvanite në Greqi krijon lidhjen e nevojshme antropologjike me grekët e vjetër dhe me ndërsa grekët e rinj, që janë edhe një përzije që kanë ardhur nga Turqia, që janë turqit ortodoks, që kanë ardhur nga Mira, që kanë ardhur, janë armen ortodoks apo aramen ortodoks, që janë sjell në marrëveshjen e vitit 1923 duke dëmbuar 1 milion e gjysmë popullësia autoktone shqiptare, thjesht sepse aty ata ishin musliman, ata nuk kanë lidhje dhe ata thjesht kanë bërë atë zvendësimin e popullsisë, shkatrimit demografik të racës shqiptare në Greqi. Pra
Në të gjitha aspektet, edhe në aspektin historik, për shembull deshifrimin e shkrimeve të vjetra, si është shkrimi i Lemnosit, apo në deshifrimin e plagës tartarja që deshifrohet me gjuhën shqipe, apo në deshifrimin e shkrimit të diskut të Visokos që prapë deshifrohet me gjuhën shqipe, apo edhe me emrat e perëndive që të cilat deshifrojnë gjitha perëndive të vjetra greke, të cilat rezultojnë të deshifrueshme me gjuhën shqipe, gjuha shqipe në mënyrën më absolute ka një rol perësor. 20% që kanë sulmuar gjuhën shqipe kryesisht kanë qenë në gjyhtar politik të komunizmit apo të epokës së carëve të Rusisë, të cilët duke kanë pas interesin që të krijohet një liri e fort ekonomikisht dhe politikisht, edhe Gjermania se ka pas të interes, dhe janë kujdesur bashkë për të darë copa dhe për të lenë në gjendjen aktuale në të cilën ndodhet sot Ballkani, i cili është i pazhvilluar, agresiv dhe me konflikte etnike. Pra, këtu kemi të bëjmë me një genocid të planifikuar që është kryer ndaj popullatave shqiptare. Për shembull, ata ka pasur një studius që ka i grek i cili nga grek të kishës, që ishte grek i Helepontit me origjinë, që ka ardhur dhe ka shkuar në Universitetin e Rotingenit dhe ka tentuar që të përcaktoi faktin që shqiptarët kanë ardhur në shekullin e 6 nga Azia e Vogël, por ka dalë antropologu më i madh gjerman, siç është Jakob von Merayer, po atë ditë në Universitetin e Rotingenit në Gjermani, dhe e ka kundërshtuar tezën dhe ka hedhur poshtë me fakte shkencore, me dhëna antropologjike, me dhëna gjusore, dhe si përfundim është thjesht ka ngelur një hipotezë. Pastaj janë edhe disa hipoteza, për shembull Akademia Ruse ka tezën që origjina e popujve indo-europian është nga kultura Yamnaya e Azis Vogël, është gjetur një kafk atje, një trup njerëzor, dhe nga i trup njerëzor ata mendojnë që këtu është folur, është kultura Yamnaya, kjo femra që ka folur këtë gjuhë është origjina e gjuhëve indo-europiane. E thurën historinë në aspektin antropologjik dhe gjuhësor. E thurën historinë, por banorët e para 2000 vjetëve të Ballkanit Jugor do të çuditeshin po ta dinin që më mbrapa do të quheshin grek. Megjithatë, Berti, ju përmendët pak më përpara duke bërë krahasimin e vjetërsisë gjuhës shqipe, Kentum dhe Satem. Çfarë duhet të kuptojmë me këto dialekte Kentum dhe Satem? Jo, këto janë disa lloj gjuhëve. Pra, gjuhët në gjuhësinë indo-europiane janë ndarë në dy grupe të mëdha, në grupin lindor Satem dhe në grupin perëndimor Kentum. Grupi perëndimor Kentum përbëhet nga gjuhësi gjermanishtja, italishtja, dhe janë këto gjuhët. Nësa Satem janë gjuhët indo-persiane dhe gjuha ruse dhe gjuhët slave. Pra janë kryesisht gjuhë slave, Satem. Po, kryesisht slave. Prap, origjinën edhe këto gjuhë kanë nga rënja e Shqipes, apo jo, bazën? Po, do më thënë, Shqipja në fakt i motivon të dy krahët, u ashpjegon fjalët të dy krahëve, edhe grupit lindor, por dhe të grupit perëndimor. U mendoj se kjo ka shkruar se është bërë luftë kundër gjuhës shqipe. Mirë, vazhdo se mos ndërpreva, po. Kjo është ajo që unë e quajta pozicioni aksial, pozicioni qendror. Po? Edhe fakti që gjuha shqipe është një gjuhë natyrore që ka ardhur pa ndërprerje që nga 8000 vite para Krishtit deri më sot, pa ndërhyrje, pa krijimin e një gjuhë standarde, pa ndërhyrje teknike, thjesht gjuhë folur popullore, vërteton këtë tezë, sepse gjuhët e tjera kanë derivuar, kanë ndryshuar. Fjalët janë ndryshuar me anë të parashtesave, ndajshtesave, papashtesave, bashkimeve,
Sa gjuha shqipe ka, përveç se ka kryer fjalëformimin e saj me këto, ka ruajtur edhe forma fillestare të fjalëve, një rrokshe të cilat gjuhët e tjera nuk i kanë. Po. Për këtë ka shembuj të pafund, për shembull kur kam lexuar Bobin kam ngelur i mrekulluar, aty gjeta për shembull që fjala lingua e gjuhës italiane, langage e gjuhës franceze dhe language po? E gjuhës angleze vinte nga diftongu dinguha. Dinguha është një top fjalsh i shqipës gege që përdoret edhe sot në malsinë e shalës, të malsinë e verjut, në mesmalësh, dinguha dhe me thënë sot gjuha. Din, din guha, është, do në din gjuha, do në njëri dhe gjuha. Din thot gjuha, do me thënë, din gjuha, ose thot gjuha, dhe fjallën gruha, në fakt, që ka gjuha, që e ka përdor buzuku në mesharin e ti, ne hasim në gjuhën arvanite, arvanite ti thonë gruha. Toskët e përdorin gjuha. Në gjuhën arvanite, gruha. Toskët, çamët, toskërishtja është përdorusi i fjalës gluha. Po, toskërishtja kryesisht shpjegon kozmogoninë, janë fjalët e emërtimit të Afrodita, për shembull, Afrodisia, siç i themi, fjalën Merkur, fjalën Venus shpjegon shumë edhe toskërishtja, por toskërishtja ka pësuar një ndryshim të vogël rotacizëm në shekullin e 14, kur rreth 300-400 familje hebreje ju bashkuan jugut, pas gjenocidit që bën mbretit spanjol mbi hebrejt në Spanjë. Dhe akoma kemi mbiema hebraik në zonën e jugut, rasi Godole, Kabo, janë gjithë emra me origjinë hebraike, kuptohet që janë bërë shqiptar një pjesë e madhe, dhe ka ndodhur ky proces i rotacizmit në jugun e Shqipërisë. Kurse veriu nuk është prekur, dhe versioni më i pastër i toskërishtes, ruhet në ai që është i paprekur, ruhet në Lezhë, në Matë dhe në Divër, se duhet a dim që Skënderbeu e quajti veten, ishte princi e mafias, pra i zonës Divrës, Matit edhe Lezhës dhe Krujës dhe Durrësit, por ai u quajt princi e Pirit, sepse edhe e Pirit fillonte që nga Lezha dhe përfundonte në Art, ndërkohë që sipër Drinit ishin fiset ilire dhe Dardane, iliro Dardane. Që t'i japim një kuptim tjetër gjuhës shqipe të kuptojmë edhe disa fjalë të cilat bazohet gjithë perëndimi dhe me të cilat mburen sot neogrekët që ja kemi dhënë ne atë frym, atë emërtim. Për shembull të marrim fjalën polis. Si mendoni se ka ardhur kjo fjalë me të cilën grekët mburen që thotë është qytetërim dhe e kemi shpikur ne? Çfarë kuptojnë në greqisht me polis dhe çfarë kuptojnë në shqip? Është shumë i vjetër. Për shembull, ne kemi një qytet që deri në hyrjen e komunizmit ne kemi quajtur Lis. Lisi, Lezhë. Në fjalë për Lezhë. Po. Lezhë. E kemi quajtur Lis. Po. Në atë kodër në aty që është Kalaja Lezhës, në fakt aty fshihet një akropol që është shumë i madh se sa Athina. Në atë kodrën që nga poshtë, nga fusha deri në Kalat, nëse hiqet dheu, janë shkallore të mëdhaja dhe në zemër të shkalloreve është një amfiteatër shumë i madh. Ndërkohë që në qoftë se hidhen rënojat atyre ndërtesave bizantine dhe turke që janë bërë në Kalat, dalin të gjitha kolonat e akropolisit të Lezhës, që është shumë i madh se sa ai Athinës dhe shumë i rëndësishëm se i Athinës.
Tradita shqiptare, gjithmonë edhe në veri edhe në jug, edhe në gjirokastër ti e di shumë mirë, burrat kur bënin kuvend mblidheshin aty rreth lisit, ha? Ju keni pasur një rrap duk. Kemi shumë repe këtu. Rrapi të makullonës. Por kemi edhe shumë kemi edhe shumë objekte të vjetra arkeologjike, të cilat i quajmë amfiteatro, por që për mendimin tim janë parlamentet, aty ku jo mendimin tim, por dhe mendimin e shumë studiozëve të tjerë, janë parlamentet ku mblidheshin njerëzit dhe formonin logun. Po, ndërsa në veri, në lis, në gjitha qytetet shqiptare, deri vonë, vetëm pas edhe në Shkodër ka qenë lisi i madh i Shkodrës, i rrethuar nga ato muret Kalas vjetër që i prishi, Kalas fushore që i prishi Enver Hoxha, sepse i bëri stalla për lopët, punë komunistëve, punë shkatruse e komunistëve. Edhe në Shkodër ka pasur një listë, po edhe në listë. Dhe burrat shqiptare kanë pas zakon që mblidheshin rreth një listi. Po. Dhe bënin kuvend. Dhe kuvendi i burrave shqiptar që mblidhin aty është emërtuar nga popullata listë. Po. Mbas listit. Nëse polisi, nëse lisi, domthonë burrat e mbledhur aty, burrat e lisit, thonin po, nëse bini dakord, kishin një listë, bini dakord, kishin polisit. Kishin polisit. Se po, e shtutës, polisi, polisi, në rëmë dakord. Blenë të quet. Polis. Pra, këtu ka lidur dhe qytetërimi. Nëse nuk bini dakord, nëse nuk bini dakord, ishte jo lisi. Jo lisi. Jo lisi ishte kundështimi polisit. E kundër ta. E këto e në tradita shqiptare, këto grekët e rinë zbët, fjalë t'i njojnë, apo t'i kenë studiuar, apo dhe t'i kenë. Dhe këto vazhdojnë në zonë në mirë ditës edhe sot e kësaj dite, ajo popullsi që ka mbetur, ka vëndet saktura, lisa, gjatë verës që mblidhe në bënë këto kuvëndet tradicionale. E bukur që, po, lisi dhe jo lisi. Kemi fjallën, po? Po, kemi fjallën, kemi dy fjallët, akropolis dhe nekropolis. Po? Akropolis. Akaropolis. Është qyteti ku zhvillohet jeta. Akaro është duke jetuar, është në zhvillim. Është duke jetuar. Akaro është duke jetuar. Akaropolis. Akaropolis, qyteti jeton. Se polis ishte qyteti. Akaropolis, qyteti po jeton me ligje. Dhe Nekropolis, nek ro, do të thotë nuk ro. Nuk ron. Polici. Është vendi ku vendosen varrezat. E këto të gjitha shpjegohen në gjuhën shqipe. Si sa bukur. Nuk ka shanse që kritikisti e re i shpjegoje me anë të matricave gjuhësore këto fjalë. Vetëm gjuha arvanitike, arvanitishtja e vjetër i shpjego sepse ajo është një version i shqipes. Po mirë. Pra, ku shenë gëtë të vjetër, ato që shpjegojnë akropolis dhe nekropolis, janë arvanitët. Një sekundë, Berti. Pse duhet ta sqarojmë nekropolis, akropolis me gegnishte dhe jo me arvanitishte, pasi aty flitej të skrishte. Pse gegnishtja dhe arvanitishtja janë gati e njëjta gjuhë. E njëjta gjuhë. Pra, dikur kanë qenë shumë afër bashkë. Jo, kanë qenë shumë afër, kanë qenë dialektet njëjtës gjuhë. Dialektet njëjtës gjuhë, edhe janë. Bile përqurën edhe dialekte, edhe janë. Sepse edhe vazhdojnë tjenë, por çështja është që gjuhës arvanite i bëhet një luftë e pamshirshme për ta zhdukur. Nga shteti grek, po, shumë luftë e madhe po i bëhet. Do shta është pyetja që vjenë më mbrapa për gjuhët, dialektet gjuhës shqipe që janë duke vdekur. Por vazhdojmë aty ku e lamë dhe pastaj do ta cekim dhe këtë pikë. Edhe, përveç kësaj, gjuhë shqipe ka dhe një gjë që për shembull më rastisi që unë po diskutoja me një gjuhëtar grek dhe i thash, të lutem i nderuar, më shpjego sa do të thotë greqisht termopile. Po? Ne nuk ishte në gjendje, tha, termopile, tha, një vend i ngusht, i keq, i vështirë, por nuk kishte shpjegim etimologjik. I thash gjoj, i thash, më vjen keq po është në gjuhën shqipe, termopile do të thotë terma në gjuhën e të përdorë zona mirëtitës është, terma do më thënë është një tatë pjetë që në gjithë është sipër. Po. Dhe pile do të thotë pil,
përdoret edhe në jug, që është një si pingule. Po, që është në këmbë, kështu. Se kemi pun edhe pingule të Shqipes. Po. Edhe ajo në Shqipe do të thonë tërma pile, në qitje e vështirë, sepse për ushtrin, për ushtrin e Persis në atë kohë kur erdhi pushton dhe Greqin, ishte një gjithje shumë e vështirë dhe pikërisht aty 300 Spartanët i zunë bashkë me Leonidan, Leonida, do më thënë, Leoni, Leon, Shqip, Leonid, Luan që dëgjohet. E dhe është po mirë, dakor, thash, po s'paku më shpjegohet emin maraton dhe maratonomak. Po? Se është rëndësishme. Dhe nuk ishen gjendje, dhe s'ka ne lidhe, dhe po këshu janë emëruar. Po si që janë emëruar, se fjalet ka një origjin. Dhe fjala shë bërë vetës kuptimin e saj, thot Roland Barthi. Po? Po fjala thot ka dhe struktur, thot Klot Levi-Strovski. Po fjala thot ka dhe kuptim të brendshëm, psikologji, thot Jacques Lacan. Tani, me këto armë që nga kanë dhënë gjutarët dhe filozofët e kohëve moderne, ne mund ta zbërthejmë fjalën, pse të mos e zbërthejmë? Mirë po, ai nuk ishin gjenë ta zbërthejmë, dhe i thash unë, marë asan në gjuhën e mirëditës është, mbarë është të thënë. Mbarë është thënë. Edhe përdojë, por e përdojë popullësia, marë asan, thonë ata. Mbarë është thënë në gjuhën letrare. Mara thonë, thot ai, është thonë mbarë, dhe thonë i e mbarë, mara thonë o mak, ma, mak është mbarë, pra është mbarë si i lajmit mirë, lajmit të mbarë, që lufta u fitua, edhe është mara thonë o mak. Dhe mara thonë o mak, për të thonë lajmin, bëjë atë që sot e mërtohet maraton. Po, bëri 20 kilometra. Bëri 20 kilometra dhe dha frymën kur dha lajmin. Po, dihet nga historia. Po, dha frymën. Dhe kjo ka lidhje me Shqipen, me arvanitikishtën, me arvanitën. Është arvanitët janë grekët e vjetër. Po grekët e vjetër i kanë mbytur ata. Grekët e vjetër u kanë ndaluar gjuhën. Grekët e vjetër u kanë ndaluar të shprehen. Nuk ja vlen ti qoftë grek të vjetër, se kanë të tjetër emërtim, po ajde ti qoftë. Ti bëjmë çepë. Ka modern të kanë ndalimi i gjuhës arvanite. Se po të kishin gjuhën arvanite ata, ne shqiptarët sot nuk do thonin që jemi populli më i vjetër në botë. Po do thonin bashkë me grek të vjetër, arvanitët, jemi dy popullit më të vjetër në botë. Sot ne themi jemi populli më i vjetër në botë. Ne themi me të drejtë. Sepse ne kemi i rrutur atë gjuhë. Po ata gjuhë në rëvanite e shtukën, e vran, priftrin t'ja vran, pandeli sotirin e hodhi susut, prifti po. Grek me grune vetë, pandeliut e hodhi nga balkoni. Nga 4-3 shpiz dhe vdiq. Po. Pse, sepse po vdoshtë një të vërtet. E vran. E po vdoshtë gjonjore, mos është duk një gjuhë në Shqipës është Greqishtja vjetër, po këtë po u thoshtë ai, po nuk e kuptonin ata, sepse ishin të verbuar nga ideologjia fetare ortodokse e përgatitur nga Rusia, sepse prifterin grek të gjithë kanë qenë agent të shërbimeve sekrete ruse, të përdorisë ruse. Si që janë sot hoxhët e Serbisë që gërën e Kosovës dhe Maqedonisë. I ka tërgu Serbia dhe i ka në Maqedonia e Kosovë dhe bëjmë punën e tyre, bëjmë punën e dreqit. E me gjitha ta, shumë po përflitet rreth temës pelazgjike, unë dua të shikoj tani cila është lidhja e gjuhës Shqipe para kohës pelazgjike. Dihet që koha pelazgjike është një periudhë, si të gjithë çdo periudhë tjetër, e cila ka jetuar disa shekuj apo disa mijë vjet, le mund të themi, s'ka problem, pa rëndësi ka. Por kur ne dimë që gjuha shqipe shkon shumë thellë në histori, edhe para Atlantidasve, por edhe para shumë epokave të para Atlantidasve, atëre duhet të kuptojmë që
për këtë lashtësi të gjuhës shqipe, a mund të themi që kjo gjuhë shqipe ka lindur bashkë me njeriu e parë thuajse 2 milion vjet më përpara? Po, i kam kjo tezë qëndron. Ne si studiuzi më i madh që është morë me historinë e gjuhës, janë dy amerikanë në fakt, por njërin e vlerësoj shumë sepse i përmbahet ligjeve shkencore, është Derek Bickerton, i cili ka vdekur në vitin 2019, fatkeqësisht. Ai ka kryer studimet për gjuhën primitive dhe na ka dhënë disa dhëna të rëndësishme. Ai thotë që ka një vepër shumë të rëndësishme, rots of language. Rënjët e gjuhës. Po që është botuar në anglisht dhe ajo është vepër madhore që i shërben shumë shqipës, e para punës i shërben teorive të reja të kërkimeve gjuhësore, sepse për që unë me librat që kam zgjedhur jam mbështetur te ky gjuhëtar për të krijuar atë që quhet teoria strukturale e gjuhës, ose shpjegimin fjalëve me anë të timoneve dhe me matricave gjuhësore. Dhe ky na ka lënë disa gjëra, na ka lënë faktin që gjuha e parë që është folur nga Homo erectus, që është pararsi i Homo sapiensit, gjuha e parë folur nga Homo erectus para 2 milion vjetësh, ka qenë një gjuhë emocionale zanore. Dhe e dyta, që fjalët që ka folur Homo erectus i primitiv kanë gjenë kryesisht në origjinë onomatopoike, ose në origjinë që kishin bënin direkt me marrëdhëniet e njerëzit me natyrën. Bunisur nga këto fakte, unë fillimisht kam kërkuar fjalë që përbëhen vetëm nga zanore në gjuhën shqipe. Fjala e parë që përbëhet vetëm nga zanore në gjuhën shqipe është folja A e gegnishtës, e cila haset në formën O, O me dy pika sipër në zonën e Tiranës, dhe që derivon në zonën e jugut me ë. Do të thonë, këto janë tre fjalët e para zanore që kanë dhënë para A, ka dhënë foljen e gegnisës asht, ë, o, o, ka dhënë asht e asht e zonës Tiranës, Shqipërisë mesme, dhe zonë e jugut zanoria ë ka dhënë formën është, që është integruar në gjuhën standarde shqipe që na flasin gjuhëtarët e Akademisë Shkencave. Këto janë tre format më primitive që ka shqipja. Pastaj kemi një ndër format më primitive, dihet që nëna ka qenë shumë e rëndësishme dhe jam munduar gjej emrin e nënës krijuar vetëm me zanore, pa bashkëtinore. Dhe është fjala ije. Ije. Fjala ije që përdoret e përdorim zakonisht në Shqipërinë e Mesme. Në Shqipërinë e Mesme. Edhe në zonën e Matit, edhe në zonën e Dibës i thotë ije. Po. Pastaj janë fjalë të tjera. Për shembull, më ka bërë shumë përshtypje ka përdorime të mediet kësaj gjuhe të Homo erectusit primitiv në komunikimet e tropojës dhe në komunikimet e zonës së jugut, kryesisht të zonës së Florës. Për shembull, kemi formën AU që përdor tropoja, jugu përdor U për formën un. Jam u, jam, po. Ja, erdha u, erdha u. Po. Po. E përdor jugu e u, po un. Po, fix. E u. Ose veri u ky zona tropojese ka au, po un. Ose jam un. Po, po. Dhe në fund është ka pasaj gjuhe, do të kemi parasysh që forma ë e gjuhës toske, e dialektit tos, ka dhënë formën h,
Sepse ë-ja ë është kur ti merr ajrin nga jashtë dhe krijo zanoren. Është ë. Ti merr frymë kur përmend zanoren ë. Është pra. Ndërsa kur e nxjerr frymën ë është e kundërta ës. Pra ë-ja ka dhënë këtë ën, e cila është bashkëngjoria e parë që ka dhënë foljen për shembull ha. Kjo është bashkëngjoria më primitive. Por h plus k jep bashkëngjorin e dytë që është g. E cila ka dhënë fjalën gu ose gju. Pra shqipja nuk është se operon me fantazira. Shqipja ka kodet e saj të formimit, të cilat të gjitha periudhave që i ka ruajtur brenda saj. Le të marrim për shembull fjalën mat. Mat, nga vjen fjala matricë, nga vjen fjala materie. Fjala mat vjen nga bashkimi i dy fjalëve të shqipes primitive. Fjala ma, mama, po, sepse nëna e mban në bark 9 muaj fëmin. E çfarë bën nëna? Ngegnisht e ma fëmin. E mban, do më thënë në gjuhën e sot me letrare, e mba. Pa, quhet ma, sepse e kam bajtur, i kemi thënë ma, dhe fjala ma është shumë e vjetër. Dhe fjala shqipe atë, po bashkon ma, që është me atë shkurtër, plus atë, që është me atë shkurtër, jep mat, jep më atë gjatë, sepse dy atë të shkurtra, kjo një atë gjatë dhe të. Pra, shqipja, jo vetëm që ka përputhje kuptimore ka fjalëve, ka origjinë fillestare, po ka dhe karakter matematik, i bashkon fjalët, i bashkon frazët, dhe fjala ma atë, mama plus atë, jep mat, jep materjen, jep lëndën, jep fëmin, jep gjenezën e gjenezën. Shkaje. Pra ne jemi në një situatë kur gjuha shqipe është e aftë të deshifroj çdo lloj gjuhë të botës. Unë kam provuar të deshifroj për shembull gjuhën malajziane, më tha një studiues belg, Filip Pro, më tha ne dim tha që shqipja i motivon gjuhët indo-europiane, tha. O, me qenë se ti po thua që ka karakter nostratik, para indo-europian është nëna gjuhët botës, do të krasështa me gjuhën maleziane, me gjuhën japoneze, me gjuhën kineze, me gjuhën amerike, etiopiane, me gjuhën tamazije në Afrikë, dhe me gjuhën zulu. Dhe çfarë rezultoi? Fjala ije është e njëjtë të gjitha këto gjuhë. E njëjtë, a? Po, është me bënë dhe Shqipja. E fantastika. Është e jashtëzakonshme. Gjuha Shqipe është e jashtëzakonshme. Çështja është, se aktualisht ne, i vetëmi, nuk kemi pas studius të prehistorisë gjuhës Shqipe. Dhe i vetëmi që aktualisht merret me këtë punë, jam marrë unë për arsye të specializimit që kam kryer këtu në Belgjik, dhe që shteti Belg më ka krijuar kushtet që të mund të kryo studimet e mija pa u trazuar nga ana ekonomike. Por nëse do të kisha një, do isha i detyruar dhe unë filloja punë pedagogë dhe këto studime të thelluara shkencore nuk do të kishin mundësi të dilnin, sepse po të merresh me universitetet, do merresh me mësimdhënie dhe mësimdhënie pastaj të hakohen më të madhe. E drejtë, e drejtë. Por to i ka thënë Leibnici, i ka thënë Holger Petersenit, i ka thënë Thunmani, i ka thënë 80%, i ka thënë Mallory, i thotë Michel Morvan, që është akoma gjallë në Universitetin e Rouenit, i thotë Gjergj Boas, i thonë vlidh gjutarët përëndimor, kur duan të vërtetoj vjetërsin e një gjuhet saktuar, nuk i adresohen indo-europianishtës, i adresohen Shqipës, krasimin e bëjnë me Shqipën. Pse bëjnë këtë? Sa e din që Shqipja është gjuhë e vjetër, që është gjuhë e parë, gjuhë themeltare, gjuhë aksiale.
është gjuha më e lashtë. Atëherë, jemi tek pyetja tjetër, Albert, tek gjuhët ose tek dialektet e gjuhës shqipe, të cilat janë duke u shteruar, janë duke dalë nga qarkullimi ose duke vdekur. Mund të përmendim disa nga këto dialekte si dhe rrjedhimisht do dalin dhe arsyet? Po, dialekte në zhdukje është në gramat e fundit, si dialekt është dialekti shqiptarëve të Krimes. Po. I cili tashmë është zhdukur, sepse ka pasur një gjenocid vazhdueshëm që ka filluar që me kohën e Carit Rusis, po pastaj edhe me atë të regjimit komunist Stalini ka kryer një gjenocid shumë të madh mbi këto dialektet e Krimes edhe të Kaukazit, e thot edhe George Dumizil. Po. Gjorgjani, kultar i famshëm Gjorgjan George Dumizil, që ka punuar në Universitetin e Sorbonës, dhe është në zhdukje. Gjuhë është në zhdukje gjithashtu dialekti i Helopontit, dialekti Arvanitas i Helopontit në Turqinë e sotme, kryesisht në Turqinë në zonën ku dhe bregu dedit zi janë në zhdukje. Gati zhdukje përfundimtare, ka vatrat gjuhës që ende fliten në disa zona, po që me politikën e shtetit turk, shqip folësit e dialektit të Helopontit janë gjithnjë më pak. Pastaj kemi dialektin arvanit të Greqisë, i cili dihet erdhi e deklaruan dhe në Akademinë e Shkencave me pompozitet, bile ati që deklaroi që gjua arvanitike po vdes, ati që soli lajmin e vdekjes, Akademia e Shkencave të Shqipërisë bëri me të madhe akademik antar nderit të akademisë. Bashkë me slavistin më të njohur që kemi sot në botë, siç është Brian Jozef, i cili është një nga slavistët më të shquar botës moderne. Pas dialektit, dialektit janë të sënuar edhe dialektet që fliten aktualisht në zonat e Sanxhakut dhe në zonat e Bosnjës, ku ka fshatra akoma shqiptare, dhe aty është drejt zhdukjes, dhe me thënë, ka një tendencë për zgjim, kanë filluar të ngrenë flamurin, të këndojnë këngë shqiptare në fërtasma, por gjithsesi gjua ka shkuar, nëse ekziston një shqipe është shumë e varfër, diçka më mirë është gjua e këtyre arbëreshve të Italisë, të cilët po përpiqen ta fusin në UNESCO, ta fusin në UNESCO për ta mbrojtur me ligj dhe mjaft komplikuar për të mos thënë gati drejt fundit është dialekti i shqipes sarde arbëreshu, i cili studiohet ndopak në universitet, por që për shkak zhvillimeve të përhapjes italishtes është i rrezikuar pa mas, bile çuditërisht ata që studiojnë shqipen sarde dhe që janë profesorë të shqipes sarde vdesin shumë tri. Oh, si ka mundësi? Do më thënë i eliminojnë? Nuk e di, eliminojnë, nuk e di që fa ndodhë, por më ka rastisur edhe ky gjutari arbëresh Beluqi që bëri fjalorin e përbashkët me një profesor shqiptar që është ky Shezai Rogaj, bish shumë i ri, iku në Beograd sepse u ftuar në një aktivitet albanologjie pranë katedrës në Beograd dhe më pas vdiq. Domethënë janë qarqet slave të cilat ndikojnë, ndërkohë që shqiptarët do të shmangin slavizmin edhe vendet slave, sepse shikoni çfarë ndodh, edhe vendet greke sidomos.
Por, a qëndron në fuqi ai ligji Mussolinit i 37-s për ndalimin e gjuhës sarde në Itali? Po, ka një ligj që ka dalë vitin 1937 me urdhër të Mussolinit, sipas cilit kërkohet unitet gjuhësor në gjithë Italinë. Edhe që ndalojë gjuhën sarde. Edhe që ndalon gjuhën sarde. Edhe sot ky ligj nuk është kuqizuar. Imaginoni, Italia është liruar nga nazi, nga fashizmi, kanë arë forcët aleate, kanë njërë sistemet demokratike, dhe akoma ata nuk kanë hequr një ligj të Mussolinit që përsekuton gjuhën sarde. Pse gjuha sarde, që është gjuha banorëve autokton të Sardenjës, nuk duhet mësuar në gjitha shkollat dhe në gjithë sistemin, duke filluar që nga shkolla e mesme paralisht me italishten. Leta mësojnë italishten, por në gjitha shkollat e zonës ishullit Sardenjës, duhet mësuar gjuha arvëreshu, duhet përgatitën tekstet. Kjo është dosje e shtetit shqiptar. Pse është e rëndësishme gjuha arvëreshu? Është rëndësishme sepse Michel Morvan i gjuhës baske bën krahasime dhe gjen të përbashkëta mes gjuhës arvëreshu dhe gjuhës baske. Dhe bën krahasime dhe gjen të përbashkëta mes gjuhës arvëreshu dhe gjuhës hebraike. Dhe shkrimi i parë që gjendet, një ndër shkrimet e para që gjendet në Europën mesdhetare është i shekullit 7. Dhe është shkrim në gjuhën fenikase, që tregon një vjetërsi shumë të madhe këtij civilizimi. Dhe këtu jemi ne në atë që quhet kultura kadmium, kultura që u kriju nga kadmium, dhe që është kultura e parë në botë, e që është kultura ku përfshihen materialet e kulturës vinça, materialet e kulturës që quhen para greke, janë gjitha të deshifruar me gjuhën shqipe. Disku i Visokos deshifrohet me gjuhën shqipe. Shkrimet e Gjuxhës, që janë të kulturës, këto janë shumë të vjetra, prapë me gjuhën shqipe. Shkrimi i që deshifrimi që ka bërë Marie Gambutas, është tetoneze e pllakës Tartaris, Tartaria, që është vjetur në Bullgari. Ajo deshifrohet prapë me gjuhën shqipe dhe është një rit shtetar që krynin përnder Zeusit popullësit para pelazge, primitive. Pra, ne jemi në zhdukjen, ne po asistojmë aktualisht në zhdukjen e gjuhëve më të vjetra që kanë populluar gati ishullin e Ballkanit dhe me Zeu. Pra jemi në një genocid gjuhësor, që nuk është çështja që po bëhet një genocid gjuhësor kundër shqiptarëve, po bëhet një gjenocid gjuhësor dhe kulturor kundër etnogjenezës së Europës. Kundër etnogjenezës së gjithë njerëzimit. Gjuhës më të vjetër të njerëzimit. Po. S'ka gjuhë më të vjetër. S'ka me këtë krahasohet. Nuk ekziston, sepse të gjesh materiale të përbashkëta mes gjuhës shqipe dhe gjuhës tamazike, që është një gjuhë berbere, që është folur në malet Atlas, ku janë gjetur edhe 300 skeletet e Homo sapiensit parë primitiv që ka folur një gjuhë të rregullt para 300 mijë vjetësh, do të thotë që këtu kemi të bëjmë me nuk kemi të bëjmë me një gjuhë, kemi të bëjmë me një gjuhë muze që ruan të gjitha format e vjetra, por që krijon edhe forma të reja, sepse shqipja ka krijuar dhe gjuhën moderne, ka krijuar dhe fjalë të reja. Për shembull, unë kam biseduar marim me gjuhën angleze, e kemi diskutuam, a jam e Shqipës. Po. Shqipëja ka të shkurëtër. Po, am. Po. Am, të thotë shpirt. Po. Ishte një ja, jep jam. Fix. Pra, jemi në një gjuhë shumë të vjetër, që jo vetëm ruan mekanizmin, por ruan edhe atë që Ferdinand de Saussure ka cilësuar fondi universal i fonologjisë. E me gjithë dhe. Atyre etimoneve që nuk ndryshojnë kuptim me gjithë se gjuhët derivojnë dhe krijohen gjuhë të reja. Duke parë se edhe në Greqi arvanitishtja është po aq e luftuar sa në të gjitha vendet e tjera që ju të cekët më lartë,
Mund të dalim me një konkluzion që kjo është një luftë e ndaj kulturës më të vjetër të njerëzimit. Pra, duan ndoshta të hapin një kapill të ri me një lloj kulture të re ose ça duan të bëjnë, por që ajo që po bëjnë aktualisht edhe me qeveritë e imponuara në Shqipëri, sidomos në 30 vjetë e fundit, po shkatrojnë krejt gjuhën shqipe dhe mbrojtësit e kësaj gjuhe. Pra nuk po i lejojnë që të dalin në dritë apo të reaktivizohen këto gjuhë të vjetra dhe kësisoj të zhduken të humbasin. Po, ka dy rryma, është rryma e parë, është rryma e mondialistëve, ku në këtë rrymë do të fusja dy qeveritë që kanë ardhur gjatë tyre 30 viteve, s'kanë gjerë një politikë të de shkombëtarizimit, të shkombëtarizimit të vazhdueshëm, të shkombëtarizimit të vazhdueshëm, dhe e dyta janë forcat progresive perëndimore, ku përfshihen edhe institucione të rëndësishme të Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilat po stimulojnë pikërisht nxjerrjen e fakteve të gjuhën shqipe dhe vjetërsinë e saj. Shqipe, po. Iniciativa e Kongresit e Bibliotekës Kongresit Amerikan dhe e studiuzve amerikan për të mbledhur gjithë veprat mbi gjuhën shqipe dhe për të votuar për interes të Bibliotekës Kongresit Amerikan dhe Bibliotekës Kombëtare Amerikane, është tregues që amerikanët e kanë kuptuar, gjuhëtarët amerikanë, universitetet amerikane e kanë kuptuar rëndësinë e gjuhës shqipe. Tek fundit ata e dinë që dhe kultura e tyre rrjedh nga kjo kulturë e vjetër. Normal. Dhe ata, për shembull, un pata rastin që të zbuloja në një botim të vitit 2010 të gramatikës së Pashkovasës mbi gjuhën shqipe, që ishte botuar në gjuhën frënge, dhe që ne nuk e kemi studiuar në shkollat shqiptare. Pastaj pata rastin të lexoj veprën e Bobit, e cila nuk ishte botuar në gjuhën shqipe, ishte përkthyer në një formë jo shumë të përshtatshme në zonën e Kosovës, por në Prishtinë, por që është vepër madhore për gjuhën shqipe. Ne nuk kemi studiuar veprën e Leibnizit, çka ka thënë Leibnizi për gjuhën shqipe, dokumentat e Leibnizit. Holger Pederseni vetëm se është përmendur, është vendosur dhënë monedhën e regjimit komunist, por vepra e tij nuk ka qenë përkthyer dhe ne nuk e kemi lexuar. Thunmani mbush 250 vjet në këtë vit. Pederseni e ka përkthyer Albert Gjoka, me sa di. Po, e ka përkthyer Albert Gjoka dhe ne nuk e njohim. Janë vepra që nuk japen në universitet. Nuk japen në universitet. Cilat nuk japen në universitet. Pra ne vazhdojmë të, në Shqipëri vazhdohet që të jepet shkolla perëndimore, të jepet shkolla lindore dhe jemi akoma në vështirësinë e shkollës lindore në për fakultete dhe në për universitete. Pra shkolla shqiptare është prapambetur dhe ky është shkaku që për shembull nëse një student i inxhinierisë vjen e bën kërkesë në perëndim për ekuivalentimin e diplomës inxhinierike, ajo pranohet më njëherë, ndërsa kur bën kërkesë për pranimin e një fakulteti ose që ka të bëjë me filologjinë, siç është dera gjuhësore apo dera historike, tu duhet ta pranojnë dhe t'japin vetëm dëftesën e shkollës mesme. Se konsiderohet shumë lart. Pse? Sepse filozofia dhe historia në Shqipëri janë shtrëmbur. Dhe këta në përëndime din që një student shqiptar, një specialist shqiptar që vjen në përëndim si i filologjis, po ashtu edhe i historis, apo i filozofis, nuk e zotron lëndën, sepse është dhënë lëndë cunguar e manipuluar për qëllime politike.
Edhe për gjuhën vlen e njëjta gjë. Pra, shteti shqiptar nuk ka kryer reformë dhe nuk kemi akoma një histori e cila thot vërtetën. Je, no, kemi vetëm atë që duhet luftë klasash. Mungesë. Këta që kanë akademi, shajnë ata që janë të kokës cokut. Deficiencë edhe në këtë drejtim, si në të gjitha drejtimet, ndaj shtetit shqiptar, kjo dihet tashmë. Por, me qenë se jemi në fund të këti emisioni dhe për sot, sigurisht që kjo është një temë shumë e gjërë, që mund të hajë diskutime pa fund, mund të hajë shtjellime edhe argumente të tjera shtesë pa fund, por do të donim një përkufizimin tuaj, një përmbyllje në përmbyllje të këti emisioni, diçka si mesazh nga ana juaj. Mesazhi im është që përderisa një gjuhë ka mundur të rezistoj e pa prekur për një periudhë shumë të gjatë, e këtë nuk bëhet fjalë indo-europianistët me bënë që është 8332 vjeçare, si pas matjeve që kanë kryer ata, po u mendoj si pas dhënave që na jep Gjorgji Gjorgjev dhe Vladimir Gjorgjev, studius me origjinë bullgare për që kanë punuar në Gjermani, më rezulton që një gjuhë që ka mundur të bijetoj për 50.000 vjet, është shumë e vështirë të zhduket. Është gati e pa mundur të zhduket, sepse nëse zhduk në një zonë të caktuar, lind në një zonë tjetër, pra është një gjuhë që edhe po e le me 300 fjalë fillestare, ajo e rikrijon vetë vetën nga e para. Pra ju bëj i thirrje gjithë ata që janë armiq gjithë shive, mos lodhen kot. Është si puna e barit që mbin prap, sa do që ta shuash barin. Po, nuk shuhet gjuha shqipe. Dhe u bëj thirrje atyre anti-shqiptarve që punojnë edhe brenda institucioneve të shtetit shqiptar, brenda akademisë, por edhe jashtë akademisë, por edhe gjithë që dëgjoj tashmë titulli si gjuha më e vjetër ende gjallë e indo-europianistës e kanë dhënë 33 specialistët më të mëdhenj të fushës gjuhësisë, antropologjisë edhe të kërkimeve arkeologjike të Institutit Max Planck dhe të Qendrës Kërkimeve Amerikane. Kështu që kot lodheni, shqipja ka marr titullin, shqipja është një gjuhë e përjetshme. Shqipja është, si që thot, një studius gjuhë natyrës, të tjerë që besojnë zot gjuhë e zotit, të tjerë që besojnë shkencë gjuhë e matricave, lodhen i kot me gjuhën shqipe. Është gjuhë e madhe, është gjuhë e pavdekshme. Është gjuhë e pavdekshme. Mbesoni në momentet e fundit, nëse gjuhë shqipe shkatrohet edhe universi. Që mos u lodhni me gjuhë shqipe, gjuhë shqipe është gjuhë e universit dhe mbijeton në çdo lloj situate. Unë të falenderoj Albert për këto informacione që na ndatë me ne, që na njoftuat. Do t'jeni sigurisht për herë miku joni ftuar sa herë të keni mundësi për të sqaruar dhe për të dhënë detajet e tjera, argumente shtesë, jo vetëm lidhje me gjuhën, por edhe me fakte të tjera historike të cilat dihen ose dihen shumë pak. Kështu që nuk më ngelet i tjetër veç se t'ju falenderoj për sot dhe për këtë pjesëmarrje në këtë intervistë. Faleminderit edhe juve për ftesën dhe sukseset televizionit tuaj. Faleminderit, shpresojmë, po mundojmë ta mbajmë me çdo lloj forme. Atëherë, dashur miq, këtu do të ndajemi dhe për sot së bashku. Dua t'ju falenderoj që na ndoqët edhe ju në këtë emision. Do të jemi sërish në emisionet e ardhshme së bashku. Deri atëherë, kalofshi sa mirë dhe mirupafshim.